Që ta edhe më thamë, për pse s'ki play, tash është koha, tash është momenti edhe, po vini edhe jo pakës, le t'i vije era kurban shpijës, Po një era gjak. Një pule prejte veç atëherë. Hey, unë e blej, ka një problem. Ura, dhëndër, bravo, Allah të koftë, pasha zotin po. Po e s'ka lidhe, veç ka zëp sot dohet tek dohet, unë e kry këta pune. E të tani këtu. Ka dal berbir? Ka dal. Hina mrena, bisedojna mrena. Jo bese edhe unë po kam qef. Qëra, pse Miki ka ardhë, na ka qelë zemrën, po na ka Po, valla. qysh dohet. Po. E veç ka zëp sot dohet, unë t'ja porët edhe u kry këta pune. Ej! Ku e di, vajde mos tingje na, po ta se unë për një punit pit mijave, ishte ama... Po ka sot... Si ti ka një 1500 euro për i Sa? Pse bre, jo, lopa deve jeni të prej. Po bura, a keni dalë ma frikë ka pazari ajo se sa të shku çmimi, a, si jëm duket, po jo për qas jo se disha se që shprehet kërboni.